Fatona e Rizi u varros sot në fshatin e ti të lindjes në Klin të Ullet në Skënderaj. Qindra qytetar u mblodhën atje për funeralin e 39-vjeçarit në fshatin për rreth rrugëve kryesore, të të cilit ishin vendosur flamuj kombëtar dhe flamuj me logo të Ushtrisë Qlirimtare të Kosovës. Shumë kishin ardhur edhe nga përtej Drenicës për të marrë pjesë në varrimin e Fatona Irizit, i cili u vra nga autoritetet e Serbisë më 19 korrik, një dit pasi ishte raportuar se ai e kishte vrarë një polic serb dhe e kishte plagosur një tjetër në qytetin e Loznicës. Disa prej pjesëmarrësve në varrim mbanin bluza e pankarta me fotografi të Fatona Irizit, pavarësisht se kryeministri Albin Kurti kishte kërkuar që ai të mos madhërohet. Fatona Irizi ishte i dënuar të paktën 3 herë nga 2 gjykata për vrasje, tentim vrasje, vjedhje e plaçkitje. Më së shumti një jetë për vrasjen e një ushtari rus të misionit të NATO-s në Kosovë, KFOR, më 29 shkurt të viti 2000, kur ai ishte 15 vjeçar. Më 6 korrik ishte arratisur nga burgu i tipit të hapur në Smerkonicë të Vushtrisë, ku po qëndronte muajt e fundit. Vendodhja e tij nuk dihej për rreth 2 javë, deri kur u raportua për vrasjen e një polici dhe plagosjen e një tjetri në Loznicë të Serbisë. Ai u vra nga policia serbe si autori asaj vrasjeje, ndërsa 3 javë më pas, autoritetet atje lejuan të rreqin e trupit të pajet të Fatona Irizit, pas një përpjekjeje të avokatit të familjes. Nëna e tij të shtunën konfirmoi identitetin e të birit, ndërsa Instituti i Mjekësisë Ligjore e kreu autopsinë.